Shërbesa e klerikëve tan. Emision me At Grigor Pelushin. Aleluia. Himnoni Zotin se Zoti është i mirë. Të nderuar miq të Radios Ngjallja, sot ndodhemi në kishën e shëngjerasimit dhe gjithë shenjtorëve në kombinat pranë Tiranës. Tu jemi me priftin përgjegjës të kësaj kishe, i cili që prej hapjes së saj shërben pikërisht në këtë kishë. Pra jemi me At Emanuel Lushën. At Emanuel, sa vite keni këtu që shërbeni tek kisha e re në kombinat, pra e shëngjerasimit dhe e gjithë shenjtorëve? Në kishën e re të kombinatit, shëngjerasimit dhe gjithë shenjtorët, e cila është një kishë e re e ndërtuar nga kryepiskopi ynë Fort Lumturia e tij, im Zot Anastasi, unë shërbej që në momentin e hapjes së sajt ose të bekimit së dushta të dyerve në vitin 2011. Dhe fillimisht ishte hapur përkohësisht vetëm të djelave, dhe tani u bën dal nga dal 2 vjet që ajo tashmë është hapur çdo ditë për besimtarët. Dhe përveç ditave të djel që bëjmë liturgjinë ynore, ne festojmë dhe kremtojmë dhe të gjithë të kremtet e rëndësishme të Zotit Krisht, Zoja Shënëmëri, hyllindëses dhe të shejtorve kryesor. Pra është të hapur dhe funksionon normalisht si çdo kishë tjetër këtu në Tiranë. Në fakt, Atë Emanueli, ju nuk shërbeni vetëm tek kisha e kombinatit, u kam parë që jepni mësim tek Kolegji Universitar Logos në degën teologji sociale, gjithashtu prej shumë vitesh prafro, ndoshta ju mundaj thoni të sakta vitet, prej shumë vitesh ju dhatë mësim edhe tek liceu kishtar në Sukt Durrësit, Kryqëndëruar, gjithashtu edhe tek Akademia Teologjike, por jo vetëm, ju shërbeni gjithashtu dhe në katedrale, edhe kini aty ditë që shërbeni, ditë caktuara në javë, kështu që është shumë e gjerë veprimtaria juaj. Që në fillim para se të vishesha klerik, unë se të ingranohesha në grupet e katekizmit pranë kishës ortodokse, që në momentin që ishte student në Universitetin e Tiranës, në Fakultetin Histori dhe Gjeografi, dhe pastaj pra bëhet fjalë në vitet 92-96, pastaj në vitin 1996 direkt pas përfundimit të studimeve universitare 4 vjeçare, unë hyra në Akademinë Teologjike Ngjallja e Krishtit në Shënvlash, dhe të 3 vitet i përfundova në kompleksin e ri në Shënvlash. Edhe gjatë studimeve në Shënvlash unë aktivizohesha në grupet e katekizmit në qytetin e Kavajës, në Shijag dhe në zonat tjera ku kishte nevojë kisha, dhe pas ju mbaj mend atë Emanuelin në Laç, aty keni pasur një grup burrash. Dhe mbas përfundimit të studimeve u ingranova në grupin e katekizmit pranë kryepiskopatës në Tiranës, kujdesin e cilit e kishte direkt kryepiskopi Fort Lumturia Anastas, dhe kemi qenë jo në Laç, në shumë zona të Shqipërisë. Unë në 99 në mbas mbarimit të akademisë teologjike shkova në qytetin e Ersekës, ku bëjmë mësimin e katekizmit në Ersek dhe në Rehov, në fshatin e Ersekës, dhe pastaj me bekimin e kryepiskopit, gjithë grupi i katekizmit të kryepiskopatës erdhi pranë Tiranës. Në fakt, para se të shpërngulshim në Tiranë, ne punuam në zonën e Beratit, kam punuar si katekist një vit në Berat, në Kuçovë dhe në Urën Vajgurore. Dhe mbas pasaj kryepiskopi na ingranoi në kryepiskopatën e Tiranës dhe sidomos në zonën e Veriut, e cila nuk ishte katekizuar, dhe bashkë me të tjerë të grupit e katekizëm punuam në qytetin e Laçit, të Lezhës, të Shkodrës dhe në fshatin e Vrak, pra që është minoriteti slav, pra vëmëtëri është shumë gjërë në fakt. Dhe kjo vëmëtëri katekizmi vazhdoj edhe bas hirotonisë simi në vit në mars të vitit 2002 si ljak nga kryepiskopi, dhe tashme detyrë të ushim fishuan, sepse kras katekizmi të ishte edhe detyra si klerik, dhe asnjëherë nuk hoqja dorë nga detyra e katekizmit, e cila është dëshira ime e zjarrt. Dhe pastaj në moment që isha ljak u emërova edhe si pedagog në atë kohë quhej Akademia Teologjike Ngjallje e Krishtit në lëndën historisë të kishës së Shqipërisë, mbarimi i fakultetit të Tiranës në histori, gjeografi me dhënë avantazh, gjithashtu për të plotësuar
mësimlënje në akademi, unë vetë shkova studiove në për arkivat shqiptare, në arkivin qëndror shtetëror, pra kjo është stacionit trenin, në arkivin e ministrisë jashme, në arkivin e ministrisë brendshme, që studentëve të akademisë jepshin materiale originale të sakta për të shpjeguar drejt dhe historinë e kishës, sidomos të shekullit 20 të kishës martire shqiptare. Përpjekin për ato qefalin, marrin ato qefalis, jetën e kishës gjatë periudhës së pushtimit italian dhe gjerman, dhe sidomos pastaj vujtjet dhe kalvarin e vujtjet gjatë regjimit komunist dhe sidomos periudhën e ringritjes kanonike të kishës ortodokse autoqefale të Shqipërisë në udhëheqjen e drejtimin e fortlumturisë të tij kryepiskopit i Mzot Anasasit. Gjithashtu në vitin nëntor 2005 u hirotonisa prift nga duart e shenjta të kryepiskopit ton Anastas dhe tashmë detyrat u shtuan sepse detyrat ishte edhe si prift, ishte edhe si katekist. Madje tash edhe si pedagog në Akademinë Teologjike, por kryepiskopi më ngarkoi edhe një detyrë tjetër, në 2007 në hap liceu kishtar kryq i nderuar në Sukth, që ishte ngjashëm ato të Gjirokastrës dhe unë aty jepja edhe mësim historia, gjeografia dhe besimi ortodoks, pra detyra ishte shumë fisht edhe si prift, edhe si mësues, por pa hequr dorën nga shërbimi baritor kishtar. Vazhdimisht shkoja një herë në dy javë në Lezhë, po kujse çdo javë një ditë në javë shkoja edhe në Laç, sepse Lezhë kishte kishë, kishte një avantazh të madh, kurse Laçi duke mos pasur kishë, detyroheshim të takoheshim me njerëzit në përpazare, në për tregje, në për dyqane dhe akoma edhe sot nuk kemi hequr dorë nga besimtarët e Laçit, ato që kanë mbetur për shkak të paksimit të tyre nga imigracioni, nga largimi i qytetit të Laçit edhe të tjerë. Derisa pastaj detyra sot kryesore kam 2 vjet më zhngarkuar në kishën Shën Gjerasimi dhe gjithë shetorë në lagjën e kombinatit në Tiranë. Aty u shikoj patrë që kini goxha aktivitet me fëmijit, me të rinjt, me familje. Ka sot e 2 vjet me qenë se unë caktova i vetëm aty dhe detyre për hershme. Aty nuk ka pasur kish në kone, as para komunizmit, as gjatë komunizmit, sëpse është një lagjë re, dhe besimtarët kishin shumë të vështirë të vishin në kishin në rrugën e Kavajs ose në katedrale, dhe që në moment që u caktova, si thua, riangazhuam ato persona të cilat unë i kisha pagzuar më përpara ose i kisha kurorzuar, dhe kjo shërbeu si një bërtham për të që kisha të funksionojë, jo thjesht të funksiononte, por të funksiononte si një enori, si një komunitet i zhvilluar. Dhe kështu ja kemi dalë të afrohen njerëz, fillimisht punuam me brezin e vjetër, flasim brezin e vjetër sepse brezi i vjetër është ai se të ushë motori cili aktivizon dhe brezin rrit fëmijët e tyre ose aktivizon dhe nipër dhe mbesa. Dhe mendimin dhe të katekistëve të tjerë dhe të zyrës së fëmijëve të adoleshentëve, të cilën na kanë ndihmuar për hir të së vërtetës, kemi punuar si një grup unik dhe duke bashkëpunuar dhe kështu Zoti na ka bekuar duke na dhënë dhe frute. Tashmë kisha mbushet, jo thjesht mbushet me numra, por po përpiqim të krijojmë siç është traditë ortodokse një komunitet të gjallë, një komunitet që e njeh njëri tjetrin, jo thjesht vinë në liturgji që ikën, po e njohin njëri tjetrin dhe bashkëpunojnë edhe me njëri besimtar me njëri tjetrin dhe përveç siç e thash në fillim liturgjive ditën e diel, ne bëjmë edhe liturgji të kremtë të mëdha të Zotit, Hylinses Marie dhe të shejtorëve. Dhe nuk na mungojnë besimtarët, as brezi i vjetër i moshuar, as brezi më i ri ose brezi i mesëm, por dhe adoleshentët dhe fëmijët. Nuk është e lehtë, sepse duke mos pasur kish, duke qenë dhe një zonë e varfër, ka sfida të veçanta, si thosh, unike për zonën, por lavdi Zotit kemi ecur. Madje Perëndia na ka hapur dhe shumë dyre, sepse në shumë nga këto familje, bashkë me katekistë të tjerë, ne kemi shkuar dhe vizita në përshtëpi, vizitë që i kemi shqyruar edhe vizita njohje, edhe ajazme, pra duke bërë ajazem, edhe duke predikuar. Sa rëndësishme është atë Emanueli që kleriku të shkojnë në për shtëpit e besimtarve, sepse kujtoj kur në bisedat apo në zonat që kanë qenë me traditë ortodokse, më tregoni se si prifti gjdo, pra pak të njerë në muaj, shkonte në për shtëpit e besimtarve. Duke qenë se ju keni dhe përvojnë si katekist, është rëndësishme që kleriku të vizitoj shtëpi. Është shumë e rëndësishme, madje është thelbësore për punën e një kleriku, sepse kur kleriku hyn në një shtëpi, se thush bëhet bashkë pjesëmarrës në
në gëzimet e kësaj shtëpie familje, në hillërimet e kësaj familje dhe në sëmundjet e kësaj familje. Madje unë kur shkoja merja përgjesin e grupit të grave, përgjesin ose përgjesit të grupit të fëmijëve me një qëllim unik që prifti shoqërohet bashkë me bashkëpunëtorë që si thua se të e gjithë familje të përfshihet brenda veprës baritore të pritit. Pra, edhe prifti, por edhe bashkëpunëtori që punon me gratë, edhe bashkëpunëtori që punon me fëmijët, pra, një bën një prezencë totale të kishës dhe të aktivitetit të kishës në shpinë e besimtare që kemi shkuar. Dhe kjo na ka dhënë më shumë frute, sepse ne njihemi, jemi bërë një me besimtarët dhe situash marrin pjesë në çdo gëzim dhe në çdo hidhërim të tyre. Dhe kjo është një se thush është vepra thelbësore në fakt që duhet bëj kisha me në krye priftit, sepse nëse prifti nuk depërton në shtëpitë besimtarës, thush mbetet diçka i huaj ose diçka e jashme. Edhe kjo është vepra e vetë kishës, të jetë pjesëmarrës në shtëpitë besimtarëve dhe kjo na ka ndihmuar shumë dhe na ka përforcuar punën. Kemi akoma edhe sfidën në këtë drejtim, sepse për shembull vin fëmijët, prindet e cilët nuk vinë në kishë, ne kemi njohje me ata, me prindit, po duhet akoma më tepër punë që edhe këto prindër të cilët nuk na vinë në kishë, ne t'i sjellim në kishë ose vinë prindit disa prindër dhe nuk vinë fëmijët e tyre në kishë. Prapë kjo është një sfidë akoma që ne po punojmë, nuk është e lehtë, sepse është unike zona kombinati, nuk është e lehtë, por lavdi Zotit po ecim, sepse ne na ka ndihmuar shumë, kemi edhe shumë aktivitete që ne kemi pjesëmarrës burrë të gra ose vetëm fëmijët ose adoleshentët, por ne bëjmë aktivitete të tilla që të marrin pjesë i gjithë si komunitet. E tillë për shembull është ajo që kryepiskopi hyn liturgji mbas liturgjive. Nuk është thjesht për t'i ofruar një kafe besimtarve, por ne bëjmë biseda aty patjetër dhe shpirtërore. Ajo është dhe tema kryesore, ungjilli ditës ose festa kryesore, por dhe besimtarët njihen njëri me tjetrin dhe tashmë të krijojnë një lidhje. Jo thjesht si banor të kombinatit, por edhe si besimtar të kishës, si besimtar ortodoks, pra me një vetëdije. Ne jemi ortodoks, mblidhemi si ortodoks dhe rrugës ose në çdo moment ne do komunikojmë njëri me tjetrin si ortodoks. Prandaj ne mbas çdo liturgjie, jo vetëm çdo ditëlindje, ne bëjmë këtë liturgji, pra kafen liturgji mbas liturgjisë, plus dhe aktivitetet, një pjesë të madhe aktivitetet që bëjmë si enori, ne bëjmë bashkërisht. Për shembull, kur bëjmë një aktivitet, për shembull, e zëmë aktivitet për krishtlindje, që kemi një aktivitet, një shfaqje, kemi një drek të përbashkët. Nuk mbledhim vetëm burra, gra ose të rit, por mbledhim të gjithë sinori, burra, gra, të ri, të reja dhe fëmijë, që të gjithë të jemi një trup unik. Dhe kjo na ka ndihmuar akoma më tepër, sepse si thosh besimtarët më të zellshëm kanë ndihmuar besimtarët më pak të zellshëm, fëmijët më të zellshëm janë njohur me fëmijët më pak të zellshëm dhe shkruan një grup unik. Jo shumë i madh, po që ja vlen është një bërham, ose të themi në është ajo majaja e cila do ndikojë edhe tek besimtarët e tjerë të kombinatit. Edhe kur kemi bërë të tilla aktivitete përpash, ose në ekskursionin në Shënia Vladimir, në Zvernes, në Ardenis, ne kemi marrë një autobus ose plus më tepër autobus, edhe më tepër që të shkojmë të gjithë si një grup unik, burra, pleq, burra, gra, fëmijë, rini, që të përforcohet lidhja si një trup unik, pra ashtu siç themi ne kishë është trupi unik i Krishtit që përfshin të gjithë besimtarët. Për këtë patjetër ne duhet falenderojmë kryepiskopin Anastas, sepse edhe kisha është dhuratë e ndërtuar nga kryepiskopi, edhe katekistët ose këto ndihmësi që vijnë nga zyra e fëmijëve dhe zyra adoleshent përsëri janë që të paguar nga kryepiskopi, pra që punojnë për rilindjen dhe ose ringjalljen e besimit ortodoks në lagjin e kombinatit dhe për ecjen përpara të formimit një komuniteti unik dhe të gjallë të besimit. U përgjigjen atë Emanueli besimtarët, po themi nevojave të kishës kanë filluar të kontribuojnë diçka për kishën e tyre. Po, në fillim kishin probleme, sepse kam 40 vjet komunizëm pa kish, plus dhe demokracia, një nga sfidat e veçanta ka qenë dhe pikrisht ndryshimi mentalitetit, që kisha nuk është diçka e huaj. Kisha është e jona. Do më thonë edhe një shtëpi e Perëndis është dhe shtëpi e jona, pra e besimtarve, dhe ne duhet të përgjigjemi për kishën. Dhe kjo ka dhënë rezultate, sepse shumë besimtarë, edhe kjo që ne quajmë liturgji mbas liturgjive, janë pohuse besimtarë që ofrojnë vetë kafe, ku themi dikush kafe, dikush çaj, dikush qerasje, edhe kur bëjmë këto
aktivitetet kryshlinje, pjesëmarrja e besimtarëve tashmë është rritur më tepër se gjysma e ardhurave e ofrojnë vet besimtarët. Besimtarët kanë filluar të ofrojnë ikona për kishën, që kemi zbukuruar me ikona druri kishën, plus dhe të tjerë çfarë ka nevojë kisha. Plus dhe deri më sot kishtari është paguar nga besimtarët, pra pa prekur të ardhurat, sado minimale që janë kisha, pra të ndjej ne kemi, si thosh, zhvilluar, po e kultivojmë dhe do ta kultivojmë akoma më tepër. Jo vetëm tek mosha e vjetër, e cila ka më të qartë memorin që kisha është e jona, duhet ta mbajmë ne, por tek brezi i mesëm ose tek brezi më i ri. Kjo është kisha, është e jona, ne duhet ta mbajmë, ne duhet të kujdesemi për atë. Tham që dal nga dal mentaliteti është ndryshuar, por duhet kultivuar akoma më tepër. Unë e kam pasur dhe sfidë personale në kuptimin që të tillë mentalitet ose të tillë ta kultivojmë tek besimtar. Mentalitet, më kjo është edhe tradita jonë ortodokse. Kisha është e jona, ne duhet ta mbajmë. Dhe lavdi Zotit deri tani mirë. Akoma kemi më shumë, por lavdi Zotit mirë do. Atë Manueli, përveç për kujdesin suaj për anën shpirtërore të besimtarve, ju kam parë që jeni shumë aktive edhe në veprën sociale të kishës suaj. Ne vetë me dëshirë kemi marë iniciativë, thashë kemi shkuar në përshtëpitë e besimtarve, jo në thjesht për të bërë ajazëm, po për të kryer një shoqërizim akomën të gjallë që prifti edhe bashkëpunëtorët, mi flasim jo në bashkëpunëtorët që janë të grupi grave Elizabeta, të grupi fëmijëve adoleshentëve. Kemi shkuar bashkarisht në përshtëpitë e besimtarve, jo pa qëllim thashë që të shkojmë si një trup unik, jo thjesht vetëm si prift. Kur besimtarët kanë pasur probleme në spital, ne i kemi shkuar dhe në spital, unë i pari vetë i shoqëruar nga njerëz të tjerë. Kemi shkuar edhe në përshtëpitë e besimtarëve ku kanë qenë sëmurë ose edhe vizita kur njërave nga besimtarët i ka vdekur një i afërm, ne kemi shkuar dhe vizita baritore jo në spital, por edhe në shtëpi. Pra këtë nuk e kemi lënë si traditë, plus dhe interesimi personal për çdo familje besimtare, çfarë probleme kanë në shtëpi, jo vetëm thjesht për ndihmë materiale, më tepër ndihmë shoqërore, që domthonë ndihmë shpirtërore, sepse kjo është më e rëndësishme. Ashtu si në rastin e tërmetit, i kemi telefonuar të gjithë besimtarve, sepse unë besimtar të kombinatës, jo vetëm ato që vinë të rregull, por ato që vinë rrallë unë i njoh pokryse familjarisht të gjithë, i di shumicën ku i kanë shtëpitë, i kam numrin e telefonit që komunikoj me ato dhe të gjithë, për shkak në rastin e tërmetit kam komunikuar me të gjithë besimtarët, një pjesë mi takuar ose në shtëpitë të tyre ose ku ata kanë dashur, pa imponuar pra mënyrën dhe vendin e takimit dhe pa tjetër që kanë shprehur mirë njohjen dhe kanë, si thosh, kanë prekur në sedër nga kujdesi që kisha tregon për besimtarët ose interesimi që kisha tregon për besimtarët e Noris. Plus kemi dhënë vendima, kemi dhënë dhe rroba edhe gjëra të tjera që vepra kishës jetë një vepër e gjallë aktive, madje kur kanë njerëzit aktivitete për shembull ose nevojë për shërbesa si Trisait, ne kemi edhe sallën të ndërtuar nga kryepiskopi ku bën dhe mësimet, ku pije dhe kafeja që themi liturgji mbas liturgjive. Cilë për kanë një Trisai ose për një aktivitet, ne kemi sallën që ofrojmë sallën për Trisain, domthonë për të grurin, shpërndar grurin, bukën ose gjëra të tjera. Dhe kjo është një përvojë re, të cilët besimtarët nuk e kanë gjetën më përpara në kishë. Dhe është rast unik që ne i themi bërë një trisej, kemi salën që grurin ose bukën ose çfarëdo që të keni, të ulini, i mirëpresim dhe i shërbejmë unë si priv bashkë me bashkëpunëtorët e mi. Kjo ka dhënë një ndikim më të madh te besimtarët, sepse tashmë po i kërkojnë vetë të tilla gjëra dhe kjo është në fakt dhe tradita jonë që përpiqemi gjithanë ta ripërtërim. Ju keni një eksperiencë të gjatë në katekizëm, pra në mësimdhënien e krishterë. Duke kujtuar, po themi dhe kohët kur juve keni katekizuar shumë besimtar në pothuajse në çdo vend të Shqipërisë, vitet më parë mos ka pasur interes më të madh se sa sot apo ndonjë tjetër sjellje në kohët e sotme. Çdo periudhë kohore ka sfidat e veta. Atëherë kishte sfida të tjera. Njerëzit ishin më të etur nga komunizmi, domthonë sepse dolën nga sistemi komunist dhe kishin më etje për besimin. Por me ato që kanë vënë sot duke pasur dhe enori, kombinati në hënë që enori më, duke qenë dhe më prezent si prift, e realisht njëzit akoma kanë uri për Perëndin, themi për të dëgjuar fjallin e Perëndin, sepse në duke qenë prift duke bërë dhe shërbes, edhe mësime, edhe vizita, edhe takime me njëzit, edhe shërbesa pagzime,
kurora ose dhe varrime dhe trisai shërbes të tjera, ajazma e fjeli, njerëzit e duan Zotit. Sepse vetë njeriu është krijuar nga Perëndia, por sfidat janë më të mëdha sepse tashmë sfida globalizmit, si thosh, është shumë e fortë. Por edhe kjo do të thotë që edhe nga ne priftërit nga kisha duhet më shumë përpjekje, më shumë dashuri, më shumë dhemshuri, edhe më shumë delikatesë për t'u afruar, njerëzve. Edhe duke përpjekur të punojmë në mënyrë të tillë dhe Zoti na ka bekuar, si thosh, njerëzit e kanë dëgjuar fjalën e Perëndis dhe fjala e Perëndis ka dhënë fryte. Pra sfidat janë më të mëdha, por edhe këto sfida të mëdha, sidomos globalizmi, nga njëra anë e sulmon njeriu, e zhveshin, përpiqen ta zhveshin nga ana e brendshme, por edhe etja e njeriu për të gjetur qetësi shpirtërore, ngushëllim, është akoma dhe më e madhe. Këto e kam dhënë nga përvoja që flas me njerëz të cilët e dëshirojnë Perëndin, e dëshirojnë ngushëllimin e Perëndis dhe unë shikoj që në kombinat, si thosh, e filluam nga zero edhe lavdi Zotit kisha dhe është shumë e gjallë. Pra sfidat janë më të mëdha, po duhet më shumë përkushtim, më shumë lutje. Kam vërë atë Emanueli, kujtoi disa vite më parë kur shërbenit në katedrale, kur hap katedralja në atë kohë, që ju keni dhe përvojën e të folurit dhe sa e rëndësishme është atë Emanueli që kleriku të predikoj, po themi, apo të flas besimtarve në raste pagëzimi apo në rastet fatkeqësive, qoftë në përmarrim apo gjatë kurorëzimit, sa e rëndësishme është që të kategorizohen njerëzit e në të tilla raste. Jashtë zakonisht e domosdoshme, madje unë do të thoja janë një rast i mirë që na jep Perëndia për të folur. Unë duke rastisur në pagëzime, kurora, edhe varrime, madje edhe besimtarët ashtu siç është traditë ortodokse na kanë ftuar edhe në gëzim, edhe në hidhërim, prezenca e pritit është një dëshmi shumë e madhe dhe e domosdoshme dhe e nevojshme për njerëzit. Thash e kishë lexuar brezi përpara mirë të priftin në çdo lloj, domethënë në çdo lloj eventi, qoftë për të mirë, pagëzim, kuror ose edhe vdekje, dhe duke përjetuar tashmë kanë vënë re si prezenca e priftit është e domosdoshme dhe priftin e shikojnë me të vërtetë si një ikonë të gjallë të Perëndisë. E shikojnë si prezencë të Zotit, jo në pagëzim ose në kurorje në rast të gëzimi, por madje edhe në rast të vdekjes ose trisajsh. Prezenca e priftit, flasë nga përvoje personale, e ka transformuar atmosferën nga një atmosferë ankthi, mërzitje, hidhërimi, dëshpërimi për vdekjen e njeriu të afërm, në një atmosferë si thosh gëzimi të brendshëm, që me të vërtetë njeriu tonë të dashur e mori Perëndia. Edhe tashmë ky njeri do shkojë tek Perëndia, dhe ky hidhërim që është i natyrshëm njerëzor, tashmë do të thotë një gëzim. Një gëzim në një qëllim që vdekin një tafmi në lënë të kujtojmë që qëllimi jetës është bashkimi me Perëndin. Edhe njeriu duhet të punoj për këtë ditë, sepse dhe vdekja vjen si shodë Zotit si hajduti, edhe njeriu në çdo moment duhet jetë gati me vepra për të përgatitur për ardhjen e orën e vdekjes, sepse vetëm Zoti e di kur ne do të vdesim. Unë kam rastisur dhe në varrime edhe të rish, edhe moshe mesme, edhe moshe madhe, dhe prezenca e priftit në mënyrën e duhur, flasim edhe në mënyrë të denjë, i ka vlerësuar shumë njerëz. Flasim gjithmonë dhe njerëzit e duan priftin, e respektojnë priftin, dhe ajo që duan më tepër është lutje priftit, dashamirësia e priftit dhe një prezencë e denjë e hijshme e klerikut. Dhe me të vërtetë, thash kam rastisur që kam vdekur njerëz rreth 40-50 vjeç ose 30, prezenca me shumë dashamirësi, me shumë dhëmshuri, bërja shërbesës, ndihma ndaj tyre, mësimi, këshillat, i ka transformuar me të vërtet njerëzit. Kjo është një përvojë që Zoti na e ka dhënë, për këtë gjithmonë jemi mirënjohës Zotit që na ka dhe kryepiskopi që na ka hirotonisur priftëri dhe i të shërbim grigjës së Perëndis. Njeriu kur e provon e kupton dhe sa e rëndësishme, sepse dhe vetë njerëzit më kanë kërkuar dhe mbrapa. Më kanë kërkuar ku je, eja kemi nevojë për prezencën. Kemi nevojë të na mësosh, sepse edhe brezi vjetër, po edhe brezi ri ka një, si thosh, pak të, si thon një, ka humbur pak atë tradita, dhe kur prifti i flet për traditën dhe kryen veprime sipas traditës, kjo ka mallëngjyrë zemrat e brezit të vjetër,
që thonë këshu i na i bëshin priftërit për para, këshu i kim pas bërdhene, dhe këshu kam suar dhe brezi i ri, edhe brezi i fëmive pra, por i për trijet, jo dhe shprifti është prezent, por i për trin dhe traditën dhe mësimin e kishës sonë. Në fakt, si që dhe ju e përkuat në fillim të kësa interviste, ju keni studiuar për historie, ndoshta sot mund të ishit një mësues i historisë në një nga gjimnazet, po themi, të Tiranës ose të një qytet tjetër. Sot, duke kaluar këto vite, duke kthyer pak mbrapa, pak pas, ja ka vletur kjo zgjidhje që bët që latë profesionin tuaj të historisë, nuk është e lartë, por po themi jetën e botës edhe vendosët të ndiqnit jetën e kishës duke edhe u veshur si klerik. Jeni bërë pishman për të? Absolutisht nuk jenë bërë pishman, madje falenderoj Zotin, sepse edhe afrimi im në kishë, si fillim si besimtar kur isha në moshën studentore, edhe pastaj martesa në kishë, veshja dhjakon, hirtonia në dhjakon dhe hirtonia në prift janë dhuratat më të çmuara që Perëndia mund t'i bëjë një njeriu. Domthonë unë jam mirënjohës njerëzve që fillimisht kanë kontribuar në afrimin tim në kishë. Unë mund t'i përmend edhe me emra, sepse këto kanë qenë dhe besimtarë që në fillim kanë ndihmuar kryepiskopin për lumturinë im Zotë Anastasi, unë do përmendje vetëm kumbaren time se ka shumë njerëz në kishë e cila ka qenë një besimtar, Olga Karafili. Perëndia e ndjet dhe të na kanë lënë uratën, këto na afruan në kishë dhe na jo vetëm na afruan në kishë, por na prezantuan me kryepiskopin Fortunduin Anastas. Domthonë na afruan me kishë, na bën pjesë integrale të kishës, pastaj ishte kujdesi baritor i kryepiskopit dhe etrëve të tjerë të kishës që ne u ingranuam në kishë, në grupet studentore, në grupet e rinisë, në kampet e kishës ortodokse, pastaj edhe në pas kampit dhe në grupet e katekizmit, pastaj dhe futi në Akademinë Teologjike. Pra, tani që shikoj pas, është një rrugtim shumë i shenjtë, shumë i bekuar, dhe në çdo rast, pa gëzim, bisedë me besimtarët, kuror ose vdekje, bën një, si thosh, një prezantim të jetës sime, si një dëshmi që Zoti me të vërtetë ekziston, dhe është pikërisht Zoti Jezu Krisht, dhe prezenca e Zotit në tokë është me të vërtetë kishe, cilë është trupi ti i Zotit dhe njerëzit duhet afrohen në kishë, sepse aty gjen dhe kuptimin e vërtetë të jetës, qëllimin e vërtetë të jetës dhe njeriu brenda në kishë është njeri i vërtetë siç thotë dhe Zoti. Pra kjo është një lloj dëshmie që bëj për njerëzit që të afrohen më tepër me kishën, sepse edhe njeriu qoftë kleriku ose peshkopi, qoftë besimtari, flet me jetën e tij. Kjo si thosh dashamirësi që ka treguar Zoti tekun personalisht me anë të kryepiskopit, kumbarës dhe njerëzve të tjerë, është unë duke bërë këtë dëshmi unë bëj edhe një mirënjohje për Perëndin, çfarë ka bërë ai për mua. Pra bëj dëshminë time personale tek njerëzit dhe kjo ndoshta është dhe fjala më mirë që ka vlerë tek njerëzit, sepse vetë kleriku do flasë me veprën e tij, jo thjesht me fjalët, sepse fjala pa vepra s'ka vlerë tek njerëzit. Atë Manueli, ju jeni një klerik i martuar në fakt dhe me priftreshën si kemi priftresha për dëgjuesit? Ana, priftresha Ana. Edhe atë Manueli ka dhe një djali cili tani është rritur. Është Andoni dhe klasë të tretë. Klasë të tretë, mirë shkon mësimi. Lavdi Zotit mirë, është tek shkolla e kishës. Kjo është dhe shkolla e kishës protagonist, është një vepër tjetër e kujdesit e dashamirësisë që tregon kryepiskopi Fortlumturia Anastasi për popullin ortodoks dhe jo ortodoks, pra hapje një shkolle ku në radhë të parë është zhvillimi shpirtëror, kultivimi shpirtëror i fëmijëve, plus dhe pasaj dhe plus dhe arsimor, plus dhe kësaj djali shërbellën në ajollim, pranë kryepiskopit në katedrale, që është përsi një mirënjohje e madhe që ndihmon shumë në kultivimin shpirtëror të Andonit dhe të shumë fëmijëve të tjerë që merr pjesë në grupet e katekizmit të fëmijëve të katedrales, që është mirënjohje për gjithë, edhe për kryepiskopin, por edhe bashkëpunëtorët të kryepiskopit që interesohen, punojnë me fëmijët tanë dhe me shumë fëmijë të besimtarëve, edhe jo të besimtarëve, për kultivimin e tyre shpirtëror dhe për t'u afruar akoma tepër me Zotin. Atë Manueli, unë ju falenderoj shumë që gjetët kohën sot, e di që jeni shumë të zënë, shumë të ngarkuar me detyrat tuaja, por ju falenderoj shumë sepse të shumë të janë dëgjuesit të cilët janë të interesuar të njohin klerikët tanë dhe ky është edhe qëllimi që ne kemi ndërmarrë këtë cikl emisionesh, për të sjellë tek dëgjuesit tanë, tek të gjithë ata që dëgjojnë në Radio Ngjallja, të sjellim atyre veprën e edhe punën edhe shërbesën që kryejnë klerikët tanë pra në gjithë Shqipërinë. Ju faleminderit. Faleminderit dhe ju. Yeah.
dëgjuat Shërbesa e Klerikëve Tan, emision me Atë Grigor Pelushin. Aleluia, himnoni Zotin se Zoti është i mirë, psalmini emrit të tij se është i mirë. Aleluia, se Zoti zgjodhi për vete Jakovin, Izraelin për thesar të vet. Aleluia, se unë e di Zoti është i madh, dhe Zoti ynë është mbi gjithë fynitë. Aleluja.